Sono in affari con esso. Il mio amico si è in derua. Ciao. E din që karën dhe rritusit në këtë loj dhe protagonizmë, dhe më ndoj që arsvja kresore, sepse nuk është dëgjuar ajsa të lojt zëri i qytetaris dhe intelektualve të Rusë. Edhe rasti më i fundit që ne shumëvojmë një aktivitet të për model e iniciativën në tuaj dhe sjellja të për manifeske të foshës të përshirë të risore në gjurë të sësi ndaj kretarit të sëqanës pas një argument ishte një përpjekje për të individuar. Jo një individ, po përdimin, asë për të individuar thjesht edhe një shoqar, po përdimin e duar çdo lëvizje, çdo gjallëri të qytetaris, të respektimit, të nderimit, të traditave, të mbrojtjes së vlerave historike, kulturore, të shprejese me njohës, nda emrave më të mëdhenjë dhe më të shquar, që kanë dhënë shumë për Durrësin edhe për Shqipërinë. Ashtu si kurse e dim që në tërsi, zëri dhe i shoqërisë civile ka gjithjen pak hapsira për të dëgjuar, sepse ka më pak punët për të dëgjuar dhe për të respektuar, si në çështje e luajtjes identitetit tonë kombëtar apo kulturor, dhe du si është një nga shembujt në negativ në të drejtim, si në drejtim të ruajtjes traditave urbanistike, qytetare, që respektojnë fizionomin, historin dhe kulturën e një qyteti, si përsa i tako në ruajtjes e mjedisit, që është aq i të mosdoshëm, aq i rëndësishëm për vendin tonë, për sot dhe për të ardhmen, për më tepër që jemi një vend, jo vetëm një qytet dhe një rajon si Durrësi, por një vend i tërë, që një nga potencialet më të mëdha për zhvillimin e tij, për luftën kundër varfërisë dhe për zhvillim të qëndrueshëm, afër që ne ka pikërisht tek turizmi, turizëm pa mjedis nuk mund të ketë.